Zof, mos më ke shkupto. Mos më ke shkupto. Nuk ka problem, fiton. Zot Gradinaj. E, fiton, unë i kom fazit fak ma thela. Hajt, t'lutëm. Edhe nuk i kom t'lidhë në merima. Okej, okay, s'ka lidhë. Faleminderit shumë, fiton. Hajte. Dashuria të djegë, pa fazë gjarë. Ajo të vretë, po nuk shevarë. Ajo të mbytë, pa qanë. Ajo të mplakë, pa qeni vulgoshur. Ajo të tretë, pa qeni varoshur. Në fillim të e pak jetë, pashtaj të mbyt me të vërtet. Ke. A, e ka shpu. Hajt, profesor ti. Ja, fina në njëmë vishë redaktor, shtu nuk ka shenu. A, kludna, profesor, kludna, profesor, një s'jush din, ti një fështu të dua. Ti ke kujtim shalen në parti, babi, ka i kujtimi. Ku të shkon, ka një vjerë shë shkru, babi, ko të dua, s'ka pëndon me mua, thu zotim ka futua. A, kujtan, është roshi, pak, pak sentiment, i kena mytë njerët me politik. Pak dashuri, profesor, t'lutëm. T'lutëm, profesor. Fidanu, ne kom e strofat shkorta. Hajde, t'lutëm. Zërin kur ta dëgjaj, dashuria për ty shtohet, të dua shumë zemër, pa ty nuk jetohet. Faleminderit, Fidanu.